Dispanqëria e Tiranës do të jetë nga sot në shërbim të gjithë qytetarëve, të cilët duhet të kryejnë një radiografi të mushkërive, duke evituar kështu radhët e gjata në sanatorium. Rëntgeni është pajisja e re për radiografi instaluar pranë dispanqërisë e është inauguruar edhe nga ministri i Shëndetësisë Ilir Veçaj, i cili tha se lehtësi do të ketë edhe për pacientët e pasiguruar. Ishte një pajisje shumë e vjetër, praktikisht ekzameni bënte të një cilësie shumë të dobët. Tashmë kemi këtë pajisje të re. Mjekët u shërbejnë shumë më mirë dhe shumë më shpejt pacientëve. Reduktojmë flukset për në spitalin Shefqet Droqi dhe sigurisht që angazhimet e marra për të ofruar shërbim pa pagesë. Ulja drastike e tarifave për të personat e pasiguruar nuk do të kishte kuptim nëse praktikisht nuk do të kishim pajisjet për të bërë të mundshme këto lloj ekzaminimesh, kështu që ne vazhdojmë të fuqizojmë shërbimin parsor. Ndërkohë drejtoresha e dispanqërisë Entela Nako u shpreh se me pajisjen e re rritet ndjeshëm cilësia e shërbimit ndaj pacientëve. Investimin që u bë me blerjen e aparatit të ri të radiografisë televizive, e cila do të rrisë vërtet cilësinë e shërbimit ndaj pacientëve. Janë rreth 35.000 pacientë që marrin shërbim gjatë një viti në këtë qendër.